Dhe Shabani, Berisha, po e citoj disa herë, thotë që Spaku, por edhe eksponent tjerë të opozitës, është vegël në duart e Ramës. Ju e shini kështu apo jo? Pra është një gjë që komandohet nga Rama. Unë nuk e di, do të thënë, unë nuk e di si ta shpjegoj këtë, përveç se nëse këta janë ortak me njëri tjetrin, se nuk e shpjegoj dot ndryshe. Do të thënë, sot njeriu që duhet përgëzonte më shumë Spakun, duhet ishte Berisha. Pra, Spaku ka hyrë në kabinetin qeveritar, ka arrestuar njerëz që media i ka deklaruar që janë të njohur të kryeministrit, pra, do të me pak fjalë, po arrestojnë shokët ministrit, shokët të kryeministrit, po arrestojnë zyrtar të lartë, dhe Berisha është i pa knaqur. Do të thënë, do kohë nga ati Rama është i knaqur me punë e drejtësisë. Hajde shpjegohet i këtë. Do të thënë, vetëm e gjithë që e shpjegohen këtë, është që këta janë bashkë në dajnë rolet. Njëri sulmon Spakun, tjetëri do të thënë përpiqet të bëj sikur është i knaqur nga puna e Spakun. Se se shpjegohet të ndryshe. Pra, në fund të ditës, unë nuk besoj që Rama përfiton nga arrestimi brenda kabinetit vetë. As pak. Pra, ose le të them mund përfitoj thotë që ja drejtësia ajo që tha edhe në statusin që drejtësia e re vepron, ne nuk e ndalojmë. Po kjo është pjesa tjetër, këta e kanë votuar bashkë. Po. Për reformën e drejtësisë ka votuar dhe Berisha. Ndërkohë kreditet i merr Rama. Pra do të thënë përveç se një ndarje rolesh në një lojë që këta e luajnë bashkë, unë nuk kam shpjegim tjetër këtu. Pra Berisha do të thoshte që ne votuam reformën e drejtësisë, ja u vërtetua që Rama është i korruptuar, se këtë po tregojnë. Pra Rama është mburur me koncesionin e sterilizimit. Ka dalë media me gëshër. Pra, praktikisht, ne kemi konfirmuar për shkak të kallëzimit në smësturje, dhe fiksoni këtë, nuk e ka kallëzuar Sali Berisha. Sali Berisha e dinte që këta janë të korruptuar, e dinte që Ilir Beqa ishte kreu i korrupsionit, që kjo ishte me ga afera, ose nuk e qenë prokurori, e quam ne. Tani, e quam ne, ekspozuam që kjo mburrja e Edi Ramës, në fakt, paska qenë një skem korruptive, vërtetuar tani nga prokuroria.